Pria të mbush plotësimin e kritereve politike dhe ekonomike në rast antarësimi. Përmbushja e rep të kritereve të Kopenhagit mbetet para kush për antarësim. Që të thot kriteret e Kopenhagit? Shumë thjesht, demokraci, pluralizëm politik dhe liria e të drejtave të njeriut dhe zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Jan 5 kriteret e Kopenhagenit që janë shumë të thjeshta, por që për hir të vërtetës ne i kemi pasur mbas viteve 92, pra mbas sistemit, por që faktikisht sot e kësaj dite vihet në dyshim mbas kaq vitesh, mbas 20 vjetë kriteret e Kopenhagenit. Të angazhohet që në përshtatjen me aktin komunitar, me aki komunitar, pra ligjet në cilat miraton parlamenti shqiptar, të jenë ligjet të cilat mos të jenë fasad, ashtu si që ne imi mësuar që kojmë qeverisin e rilindjes një fasad, që do të thot me ligjet e aki komunitar, do të thot korporata investimeve strategjike që ka miratuar Zoti Rama, që grabisi pronat e shqiptarve. Një ligj i cili jo vetëm që nuk parafrohet absolutisht fare me legjislacionin e Bashkimit Evropian, por është një ligj kundër drejtave të njerëzit, është kundër drejtave të pronës dhe është një ligj i cili për hir të vërtetës është një ligj që rikthen Shqipërinë në shtetëzime të famshme, pra reformën agrare të famshme të Enver Hoxhës në 1945. Të angazhohet që Shqipëria gjatë procesit negociatave të nënshtrohet dispozitave të Paktit Evropian të Stabilitetit dhe të Rritjes, që ajo të respektojë kriteret e stabilitetit të traktatit të Maastrichtit përpara se të mund bashkohet zyrtarisht në Bashkimin Monetar për një antarësim të mundshëm. Troç Muhambeti i thot boll u bëre lavatriçe e parave dhe të drogës. Pra, në gjuhën diplomatike dhe në gjuhën e Bashkimit Evropian ka vendosur disa kritere. Tani jo pa qëllim e kalova njërën nga pikat që është për herë të parë në të gjithë periudhën e tranzicionit, Parlamenti Gjerman, por jo vetëm Parlamenti Gjerman, por dhe Bashkimi Evropian, ka vendosur një pikë, fqinjësi e mirë dhe bashkëpunim rajonal. Për herë të parë, Shqipërisë i vendoset një kushti tillë. Nuk besoj se ju e keni dëgjuar më përpara, por në të gjithë progres raportet dhe në gjithë procesin që në vitin 2000, kur Shqipëria ka filluar procesin e stabilizim, asocimit me Bashkimin Evropian, së bashku me Kroacin, një nga pikat e saj më të forta që ka pasur, ka pasur qinësin e mirë dhe rolin e Shqipërisë të stabilitetit në rajon. Për herë të parë, mbas kaq vitesh, Shqipërisë i cënohet, po themi, pozicionimi i saj politik dhe diplomatik për sa i përket asaj që është shumë e rëndësishme, çështja e fqinjësisë mirë. Ç'do të thotë? Do të thotë që politika jashtëm shqiptare mbas kaq vitesh, mbas 30 viteve eksperiencë, po themi, të tranzicionit shqiptar apo dhe të pluralizmit politik, ka qenë një nga pikat më të pacënueshme ndonjëherë, por për herë të parë sot po cënohet. Çka do të thotë? Që Shqipëria nga një faktor stabiliteti në rajon, tashmë po e kthejnë në një faktor destabiliteti në rajon, sidomos për Ballkanin Perëndimor. Kjo është shumë e rëndë. Faktikisht kjo pikë nuk ka ndonjë rëndësi, po themi, për xhepat e shqiptarëve dhe për ekonominë e shqiptarëve, por është shumë e rëndësishme për vazhdimsinë e bashkëpunimit të Shqipërisë dhe për të mbajtur një lloj stabiliteti, po themi, politik dhe ekonomik dhe për të vazhduar bashkëpunimin me Bashkimin Evropian, por jo vetëm me ta, por edhe me partnerët e tjerë strategjik siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo rezolutë faktikisht është një rezolutë prej 10 faqesh, e cila për hir të vërtetës është e rëndësishme nga ana tjetër, ndjen një lloj, po themi, edhe falënderimi kur për hir të vërtetës Bundestagu gjerman artikulon më mirë se ne politikisht, pavarësisht që e gjithë situata politike në Shqipëri ka krijuar një lloj po themi monotonie, sepse njerëzit u lodhën duke dëgjuar vetëm denoncime, por shikojnë nga ana tjetër një mungesë të reagimit, dhe jo vetëm mungesë reagimit, por shikojnë edhe një mungesë të dëshirës dhe vullnetit politik të majorancës për të zgjidhur këtë situatë që ka të bëjë jo vetëm me krizën politike dhe institucionale, por në fund fundit ka të bëjë edhe me krizën ekonomike, atë që shqiptarët e ndjejnë pak më shumë sot. Dua të kem parasysh edhe diçka për të vazhduar pasaj që t'ju krijoj mundësinë për të bërë pyetjet. Edhe pse numri i shqiptarëve ndaj azil kërkuesve fillon ka vazhduar duke numri i shqiptarëve si azil kërkues në Europë ka vazhduar të rritet dhe vazhdon që të jetë një nga kushtet e pandryshueshme që nga 2018-a, ajo që dua të them është që po hir të vërtetës në 2010-ën kur u liberalizuan vizat në Shqipëri, sepse nga njëherë edhe ne politikanët gjithmonë duam vetëm të ecim përpara, por her pas here duhet të kthejmë dhe kokën pas për të parë gabimet dhe të mira që kemi bërë. Në 2010-ën, besoj të gjithë mbani mend në liberalizimin e vizave që një nga arritjet më të mëdha, po themi për popullin shqiptar, sepse ju krijojnë ishte një benefice drejt për drejt që i prekte shqiptarët, ishte mundësia e lëvizjes lirë shqiptarëve në Europë. Ku
mbani mend që Partia Socialiste doli me trumpetim të madh duke thënë që do të largohen 1 milion shqiptar, tashmë që u liberalizuan vizat e tjera e tjera në mënyrë të tillë që të krijonte një lloj tkuri ose një lloj tërheqje nga Bashkimi Evropian për këtë proces. Por fakt nuk ndodhi kjo, shqiptarët nuk ikën, përkundrazi vazhduan të jetonin në Shqipëri, të vazhdonin me bizneset e tyre, dikush me vështirësi, dikush më lehtë, por kishim një lloj, po themi, stabiliteti të jo vetëm të ekonomisë, por edhe të, po themi, të qëndrueshmërisë politike. Sot, për hirs të vërtetës, të mbas kaq vitesh kemi një jo vetëm rritje të azil kërkuesve, sidomos për vitet 2018, 2019 dhe 2017, por kemi përveç kësaj kemi edhe një shpopullim masiv të Shqipërisë. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që situata në të cilën shqiptarët gjendet nuk është se ikin vetëm për shkak të situatës politike, situata politike është ajo që krijon këtë antikap të madh ekonomik, e cila i detyron shqiptarët për t'u larguar sepse ndihen të pasigurt. Unë ju falenderoj se më falni se po ka kaq shumë gjëra për të folur, saqë na krijon shumë mundësi për të komunikuar, por jam e gatshme për të përgjigjur për të gjitha. Jonata Zelka nga Fax News. Kreu i Partisë Demokratike pak më parë deklaroi që me 9 qershor ishte i gatshëm të ulej me ndërkombëtarët dhe me kryeministrin Rama, por ishte ky i fundit që nuk e pranoi ftesën. Kishit një dakordsi pasi në daljet publike keni deklaruar gjithmonë që nuk uleni në tryezë me Ramën kryeministër. Nga neve jo. Ajo ka qenë nga Zoti Basha, Zoti Basha sigurisht që ka qenë. Sepse dekreti i presidentit për hirs vërtetës i 10 qershorit, mund të themi, ose ai e bëri publik në 8 qershor, ishte një mundësi që i jepte Zotit Rama për sa i përket të shtensionimit të situatës politike. Dekretet për shtyrjen e zgjedhjeve lokale, pra për anullimin dhe shtyrjen e tyre, ishte mundësi jashtëzakonisht e madhe për të treguar që Zoti Rama kishte një lloj, po themi, vullneti politik për të gjetë një zgjedhje dhe për t'i dhënë mundësi, po themi, partive politike për të marrë pjesë në një proces zgjedhor dhe për t'i dhënë mundësi shqiptarëve për të zgjedhur, jo për të votuar. Sidomos, dekreti i presidentit, unë e kam thënë gjithmonë, po e ripërsëris, ishte edhe një shans për Partinë e Re Bindja Demokratike, ku një nga pikat e raportit OSBE Odirit tregon që imponimi i partisë politike të lindjes ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo edhe ndaj proceseve gjyqësore, të cilat kalojnë në të gjitha fatet, regjistruan në mënyrë paligjshme një parti politike. Duke spostuar procesin, mund të ishte edhe 30 korriku, data e zgjedhjeve lokale, mund të ishte 15 korriku. Por komunikimi i presidentit nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ka qenë Zoti Vasili në takim me presidentin, tregonte shumë të qartë që duhej të gjetur një zgjidhje për të tensionuar atë lloj konflikti, po themi, që ishte ndërtuar, por besoj se mbani mend që të gjithë që Zoti Rama publikisht në një nga mitingjet e tij tha flasim mbas 30 qershorit dhe flasim atëherë për këtë. Pra, ajo që thot Zoti Basha për hir të vërtetës, ai artikulon sot, ajo ka ndodhur, sigurisht që ka ndodhur jo në publik, por është negociuar nga gjitha palët për të pasur një lloj, po themi, sepse në fundit politika çfarë është? Dialog është. Pavarësisht se në Shqipëri dialogun e shikojmë si një institucion momental që kur ka Hall Edi Rama, hajt bëjmë dialog. Kur është Edi Rama mirë dhe është në parajsën e tij, s'ka dialog, hajt se flasim, siç është në gjuhën e rëndom. Kështu që ajo që Zoti Basha ka thënë është e vërtetë, por Zoti Rama ka qenë refraktar, ai absolutisht asnjëherë nuk ka qenë i sinqert dhe transparent për procesin e dialogut. Zoti Basha për hir të vërtetës, duke qenë se marrveshja e 17 majit tregoi hapur që jo vetëm nuk i shndron marrveshjeve Zoti Rama, por përkundrazi i kthen ato dhe në situata ose në mekanizma të tjerë, të cilët jo vetëm dëmtojnë politikisht partin që ulet në tavolinë më të, por dëmtojnë edhe gjithë ambientin në cilën jetojnë shqiptarët, pavarësisht bindjeve të tyre politike. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Zonja Kryemadhi, pak më herët, ambasada e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri përshëndeti vendimin e opozitës për të ulur sot në tryezën e reformës zgjedhore. Në fakt, me largimin tuaj të menjëherë, shumë a mendoni se i keni ulur sërish pik vetes në sytë ndërkombëtarve? Dhe dyta, a ka një tërheqje nëse mund të mi ose mundje të opozitës? Do të prisni ju vitin 2021 apo do të kushtëzoni votën për reformën zgjedhore me një marrëveshje për zgjedhjet parakoshme? Faleminderit. Faleminderit. Është shumë interesante. Unë pak e kam bërë të qartë edhe dje. Tryeza ka marrë vendimin që të marrë pjesë në seancën e parë, pra nuk është larguar më njëherë, mbasi Zoti Kaso ka folur, sepse po të shikonit ka pasur diskutantë të tjerë mbas Zotit Kaso, dhe kur është bërë pushimi seancës,
është larguar, siç ndodh rëndom ne. Ka po ndoshta kjo jo. Unë nuk besoj se ka qenë shumë, megjithatë. Ka shumë shumë sepse unë kam qenë aty. Okej, atëherë mund të ketë qenë një moment emocional i tij, sepse ne si tryeza opozitës vendosëm që do të marrim pjesë vetëm në seancën e parë. Zoti Basha ka qenë i deleguar nga tryeza e opozitës që të bëjë të qartë me zotin ambasador të OSBE, sepse ne nuk kishim një draft të agendës për hirë të vërtetës. Ne na erdhi një ftesë e cila për hirë të vërtetës është pak e çuditshme që erdhi më një herë me letrën e hapur të dashurisë zotit Rama ndaj partive të opozitare. Pra si ftesa e për konferencën e OSBE, si letra e zotit Rama erdhi në të njëjtën kohë. Por nuk ishim draft, vetëm basi zoti, basi opozita mori vendimi që do të marri pjesë, ne na u dërgua një agend nga zyrat e OSBE-s, që për mua është mund tjetë proces teknik, por mund tjetë dhe munges serioziteti, sepse nuk mund dërgosh një konferencë për kryetarët e partive pa një agend, se për çfarë do të flitet dhe për çfarë do të diskutohet, pavarësisht se konferenca sot organizohen pa fundësisht në gjithë Shqipërinë, duke filluar që nga bota ekonomike të tjera tjera me radhë. Por ajo që dua të them është që prezenca e jon atje ka qenë për të dhënë një sinjal, duke pasur parasysh që çështja e negociatave të Shqipërisë është shumë e rëndësishme se sa interesat politike të partive politike. Dhe ajo që dua të theksoj është që qoftë zoti Kaso, qoftë dhe dy përfaqësuesit e tjerë të opozitës që ishte zoti Muarem Çakaj i LSI-së dhe Arian Madhi i Partisë Republikane në emër të gjithë tryezës, prezenca e tyre ishte për të treguar që opozita është solide, është e gatshme për çdo tryezë që ka të bëjë me zgjidhjen e krizës në të cilën është përfshirë Shqipëria. Sigurisht që ne kemi dëgjuar pastaj gjëra nga më të ndryshmet, mungesës përgjegjësisë ose edhe teatrëve të radhës, por mos u çuditni, ajo që dua të them është manipuluar dhe makineria propagandës ka punuar me një efektivitet të plotë për sa i përket dezinformimit të opinionit publik. E kam thënë, e them dhe do ta them përsëri, opozita është për dialog institucional, çdo të dialog institucional. Po çikoni që në kushtet e 2016-s, të Këshillit, kushtet e Këshillit në 2016, kur ne kemi miratuar me 140 vota reformën në drejtësi, që ishte një nga gjërat më të rëndësishme. Pika e katërt, kushti i katërt është dialog politik dhe konsensus për reformën zgjedhore, duke vënë në zbatim rekomandimet e OSBE Odirit. Pra, dialogun politik ta kemi si proces institucion, jo një dialog politik që sa e kemi nevojë, ne flasim duhet dialog politik. Dhe vazhdon kushti i dialogut politik, vazhdon dhe në kushtet e 2018-s, vazhdon dhe në kushtet e 2019-s. Biles në 2019-ën, mos harojmë ke një paragraf për zgjidhjen e krizës. Për herë të parë, Bashkimi Evropian flet për krizë politike e cila ka përfshirë të gjithë institucionet dhe gjithë sistemin, jo vetëm shtetin, por edhe ekonominë shqiptare, edhe drejtësinë shqiptare, edhe po themi jetën shoqërore shqiptare në mënyrë të tillë që e bën të domosdoshme jo vetëm institucionin e dialogut si institucion të përhershëm, por institucionin e dialogut si një tryezë e cila nuk duhet ndalet në asnjë moment. Institucioni i dialogut nuk duhet të ekzistojë vetëm për reformën zgjedhore, nuk duhet të ekzistojë vetëm për reformën drejtësi. Duhet të ekzistojë për administratën publike, sa në fund fundit. Që të jemi të sinqertë, ne vërtet sot jemi në politikë ose ju jeni në media. Ju çfarë do dëshironi? Do dëshironi një mjek apo një infermier që ka punuar kasap? Apo doni një njerëz që ka mbaruar vërtet fakultetin e mjekësisë? Do doni një mësues që është ignorant dhe vetëm se ka një tesër partie është mësues i fëmijëve tuaj? Apo do doni një mësues i cili mëson dhe shpërndan dije? Do të doni një inxhinier që rregullon makinën apo një, po themi, një, si mund të themi, një mësues fizikulture i cili në vend që të rregulloj frenat të pret tubin e alkoolit frenave? Pra, ne, kur themi dialog politik do të thotë për gjitha reformat dhe për gjithë ndërtimin e institucionit shtetit. Historikisht në këto 30 vite të tranzicion, ne kemi pasur liderin e fort, nuk kemi pas asnjëherë institucionin e fort, institucioni ka qenë gjithmonë pasqyrë e liderit, por ka ardhur koha dhe që të jesh sot një vend i Bashkimit Evropian, duhet të kesh institucione, atë që thonë dhe pak më përpara, që lëdhove dhe pak më përpara, vëzhgimin ose monitorimin rigoroz nga Bundestagu Gjerman për sa i përket këtij procesi dhe paralizimit të këtyre kushteve, për afrimin të legjislacionit që është shumë i rëndësishëm, por për afrimin e legjislacionit jo thjesht të shkruajtur në letër, por për afrimin e legjislacionit që është realisht i drejtë për drejtë, jo të bëjmë korporatën e investimeve strategjike që u grabit pronën shqiptarëve, shtetëzon pronën si reforma agrare e 1945, dhe më pas kalojmë në gjëra të tjera që e japim pronën marrim pronën e teatrit kombëtar që është 3000 ca metra për 200 metra që ka një shok i ngushtë i Edi Ramës për t'ia dhënë për të zhvilluar paratë e tij ose për të bërë pastrimin e parave.
po prisni gjymi 21-shin, apo mendoni se ka shanse që ende të unë sot sigurisht që opozita përgatitet për çdo lloj situate politike të cilën mund të gjendemi. Mos harroni që nëse do të flasim sot për shqiptarët, shqiptarët nuk duan t'ia dinë nëse është 2021, është 2020, është 2019 apo është edhe 2031. Shqiptarët kanë hall nëse kanë mundësi të shkollojnë fëmijët e tyre, nëse kanë mundësi të kurojnë veten e tyre dhe familjet e tyre, nëse kanë mundësi të zhvillojnë bizneset e tyre, të kenë mundësi të rrisin fëmijët e tyre të sigurt në Shqipëri, dhe ajo që është më e rëndësishme është mënyra në cilën jetojnë sot shqiptarët, jo vetëm që jetojnë në një represion dhe shantazh financiar dhe politik, por dhe kriminal, por përkundrazi, ajo që është më e rënda është mungesa e shpresës dhe e mundësive që shqiptarët mund të kenë për familjet e tyre dhe për fëmijët e tyre. Përsa i